Wyrułem shikues. Këtu pranjush kam edhe një zonjë të nderuar, një zonjë shumë të madhe, e cila ka rritur të dominoj edhe botën mashkullore, botën shtazaroake mashkullore. Ju lutem shumë me ato gjeste me gëshër, me gjeste me kohë me dur në emisionin tjetër ku ju lejojnë. Atëherë faleminderit shumë. Kameramana, thash diçka? Jo, pra, sigurisht që jo. Vazhdojmë. Faleminderit shumë, zonja Vjosa Osmani, faleminderit shumë që pranuat të jeni pjesë e këtij programi. Faleminderit shumë për arsyen që ju jeni sot këtu. Zonja Vjosa Osmani, po dukeni shumë bukur, më lejoni t'ju komplimentoj. Po me juve. Zonja Vjosa, dhe njerë faleminderit. Presidente, presidente, zonja Luljeta. Presidente, Luljeta. Unë jam zonja gazetare për ju, sepse unë jam një analiste e denjë për respekt. Jam një gazetare, një moderatore dhe gjithashtu jam shumë njohëse e mirë e shkencave politike. Shumë bukur. Po, s'kësha preferu me fillu me nxjerë këto tituj tonë, se me fillu unë me nxjerë tash, kam frikë që më del lahuta e malcis në 6 vëllime, 6 pljota. Më vjen keq. Më vjen keq. E dina, e kele dzu, plejat, kara rasti? Po, po, po. E kele dzu? Jo, jo, veç kam dëgju për ta, po, natyrisht që kam dëgju. Po dhe keko t'jere, pëse keko, mësë ngot, mësë ngot. Zonja Vjosa Osmani, ti këthejemi që është jesë t'i lem ironit anash. Atëherë, si po jetë si puna me votat? Si jemi? Kemi vota, po nuk kemi? Vota kemi, po kam frikë që nuk ka kush i numran, atë shumë që ka. Njerës nuk kam i numru atë vota. Të lutëm shumë, Zonja Vjosa, po jetë cekë edhe njëherë t'i lem ironit anash. Falja, jeni me mirë matematik? Urdro? Matematik. Se? Po të kisha aftu marrë me numru, Aden? Të lutëm shumë, të lejmë ironit anësh edhe të vazhdojmë edhe njerë. Atër për të kaluar pragun si presidente, ju nevojiten të keni një shumit të caktuar të votave. Atër, më thuani cila është ajo? Sigurisht, sigurisht që për me kalu në parlament, duhen me qenë gjithsej 67 deputet. Okej. Unë i kam. 67 deputet, po 67 vota. Unë i kam 67, mu i me kalu me 61, kështu që këto tjera të ma siguroj një mandat 5 vjeqarë. E kam të sigurt, po është një problem tjetër që në ditën kur votohet, në sal du të me qenë gjithsej 81 deputet. Po, si du t'i sigurojmë ne ato 81 vota, zonja Vjosa Osmani? Kam ftu disa kushërit mi nga Mitrovica. Sigurisht, shte shaka se kësheret nuk fute në parlament, vetëm nga ish partia i me Lidhja Demokratike Kosovës, i kam gjithsej 15 votat të premtuara. A jeni sigur, sepse para pak qastesh, LDK ju shpalli si traftarët partis, si mund të prononcojnë i rrët kësaj? Unë më bëndaj që këtë shpalli, sa po e bërë ti, shpalli një esat të pash të optani dytë, se së përshkon me një blok marketingu, se dhe je zverdh pak në ftyrë, besaj që... Jo, jo, zonja Vjosa Osmani, thjesht nuk kam flokët të bardhe dhe mendoj që dhe reflektorët... Si përësht, reflektorët pak? Po, jam kështu, po me që po insiston atër përshkoj me një blok marketingu. Zonja dhe zutrinj, shkojmë me një blok marketingu dhe këthejmë i pastaj në pjesën i dytë të emisionit me zonjën e ndëruar Vjosa Osmani. A ki di shka personali me mu? Urdna? Personali. Po jo moj Vjosa, moj zemër. Jo moj zemër, su njën fansja jote. Presidente. Po jo zemër, jesi që dhe qokolatat këm vru. Për me shku ma mbaru, njën fansja jote e zjartë. Bile, bile, po të sugjeroj që atje në parlament mashkujve, ti kapësh mashkujt për... edhe ti futësh në sirtar, e ti mbyllësh. Me fut di shka në sirtar, Lule. Sigurisht që duhet me pasë shka me futë, kur në ketë shka me futë të zirtarë është pak problem. Realisht është problem. Ketë drejtë, po të pak të në me buton aty në foltore, e mbyll butonin edhe si lënë këta me folë, sidomos kur kanë kunder të drejtave të grave. Si këta kësha një buton të ashtu me të ashtu këto me të analgojë, nuk kësha da është këtë gjoma shumë. Falim derit shumë. A, po shkojmë se nuk kam edhe kohë dhe për 3 minuta fillon seansa, ju lutem.
po po vazhdoj. Faleminderit. Edhe letjet hera e fundit, që unë vi këtu në seancë dhe dëgjoj reklamat sugjukut edhe të mishit kur presidenti është prezente. Keni drejt, por i kemi sponsor, s'kemi çka më bë. Atëherë kthehemi në pjesën e dytë të emisionit me intervistën me të ndëruarën ton, zonja Vjosa Osmani. Vjosa? Është hera 5, e 6 në fakt, është hera 6, që unë them që jam presidente edhe nuk jam Vjosa Osmani. Nuk është fajut, është fajim që pranova mja u hap derën për intervist edhe nuk e mbajta intervistën për i foltorës të parlamentit, që aty e ka mundësina të butonin me prek, me ta ba ma keqë se dritën Selmanës. E dintin. Liro ma zyrën, qëtën. Sonja dhe zotri, një kuptojnë që jemi në tension edhe presidentja e ardhshme, ndoshta është në tension, e kuptojmë shumë mirë tensionin e saj, po që s'kemi së të bëjmë kështu janë punët. Atëherë, vazhdojmë me pjesën e tretë. Miru pafshim.